Rubrika e radhës është përballë të ftuarve. Këtu tash doktori është përballë jush dhe ju duhet t'i bëni pyetje. Je përgatit se këta ditë janë të vështirë? Jemi gjithmonë përgatitur. Pse s'ka nevojë të përgatitet për sa? Apo koncentrohesh me pyetjen e parë se po. Dikush do të filloj. Un më me profesionale jo, sepse emnin virus edhe me vetë për mjekësi s'ka kuptim, s'ka logik. Doktor, po më intereson me edit, sa njerëz është dasht me i vra, sa njerëz është dasht me i re, sa njerëz është dasht me i qu në burg, sa marinë sa të Amerikës kanë ardhë, edhe sa ushtarë të Gjermanisë kanë ardhë, me heq listën e pritjes në reportin tanë, prej 6 muajve në heq. Pyetja është ironike, po ti përgjigjen e jep. Realisht pyetja është e vështirë për faktin që për me arrit një sukses do të me pas investime. Gjitha ato shtetet që i përmende, ose faktorët që i përmende përveç ato të dhunshme që nuk janë pjesë e kësaj, janë pjesë e investimeve që ne kemi bërë, duke filluar para 25 vite kur kam kyçur në organizatën ndërkombëtare të Kombeve Bashkuara UNHCR, ku kemi qenë pjesë e menaxhmentit dhe kemi menaxhuar kampet në Maqedoni, që kanë kontribuar po ashtu organizatat e huaja në luftimin e situatave të krijuara për popullin tan, kanë ndihmuar bashkarisht me shërbime tjera që të kontribuojnë. Pastaj me organizatën ndërkombëtare për migrim, IOM, ku kam menaxhuar projekte, kam qenë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Shtetet e Evropës, duke përfshirë Gjermaninë, shumë herë Austrinë, dhe projekte që ne kemi menaxhuar, duke filluar edhe nga në Gjenevë, që kemi qenë kryekput për menaxhment. Dhe nëse këto dhe përvojat tona bashkë me investimet që i kemi bërë, i zbatojmë me parimet themelore moderne të menaxhimit, atëherë edhe suksesi arrihet, me mirë kuptim dhe përkraje të personelit fantastik të klinikës, të cilët në fakt nuk e kanë kuptuar çfarë realisht po bëj, se ka qenë një proces shumë i vështirë, por më kanë dëgjuar dhe janë angazhuar dhe janë mobilizuar, i njëjti personel që ka punuar, se në asnjë personel të ri s'kemi punësuar, natyrisht me përkrajen e Ministrisë së Shëndetësisë, me përkrajen e menaxhmentit të SHSKK-t, gjitha menaxhmentet që kanë qenë të kyçur në prej që kam ardhur drejtor dhe kam pasur besimin që të më japin hapësirën dhe të krijojmë shërbime të reja, principe të reja të menaxhmentit dhe listën e pritjes nga 11 muaj, saksisht, sa ka qenë me 28 dhjetor 2018 kur e kam ardhur detyrën, e sot është pak vjetë kemi pasur edhe me një ditë listën e pritjes, ndërsa sot për shkak kërkesave në rritje, ne e mbajmë 4-5 javë, 6 javë, 3 javë, varet prej fluksit sa kërkohen, në fakt sa ne jemi në gjendje të bëjmë. Fjala është vetëm për pacient ambulantor. Lista, aty është ajo çfarë e ka aspektin mediatik më të madh, për çka i falenderoj edhe mediat që vazhdimisht reflektojnë këtë dhe kontribuojnë në rritjen e kërkesave, përndryshe lista e pritjes është zero për pacientët hospitalizuar. Kemi krijuar sistem të ri, kemi eliminuar humbjen e resurseve humane dhe natyrisht do gjë është perfekt. Faleminderit. Ilire? Do kisha pyetur doktorin, po të mos e zgjidh në këtë profesion, çfarë do të bëheshet? Fytyem e vështirë. Ka shkuar mend ndonjëherë? Po në fakt unë s'kam dash mjekësinë ta marr, por kam dash shkencat e teknike, elektroteknikën, por ja ashtu ndodhen disa gjëra në shkollë të mesme dhe ju qasa mjekësisë edhe pata sukses të pranojmë për kundër vështërsive që kanë qenë. Atkecisht, vetë mjekësia është i rëndë, ne kemi pas sfidat e rrethanave në për cilat kemi kaluar me vite si periudhe vështirë për popullatën tonë që kanë arritë edhe të mbyllin fakultetin dhe natyrisht të marrim vendime shumë të rënda në udhkryqje për të arritur qëllimin, kemi shkuar edhe jashtë në vende në atë kohë jo miqësore, por si më rëndësi është që jemi kriju si mjek, kemi përfundu studimet edhe arritur që edhe specializimin të kryem jashtë, të gjitha këto me përkrahjen e familës,
shoqes dhe fëmijëve të mi, që të bëhem mjek, këtë rast edhe radiolog, edhe nëse kombinoj edhe përgjegjen se s'di çfarë do të bëhesha në fakt, nëse nuk do të isha mjek, djali im, i cili është tash në vitin e 5 student shëmbullor, kur ka marrë vendim e bëm me studentin mjekësisë, e kom pyet çka po kur s'kim fol për mjekësi, a din, po tha s'di diçka tjetër veç mjekësi këtu flitet edhe. Kështu që Raj ka marrë këtu. Dok, pe lidhe tash me mjekun e shtëpisë që e kam në Gjermani, do të taj pasi që është tash në vesh në moshë, dikun moshën afër 60 vjeqare, para 5 vitev kishte filluar të luaj pianon, ta mësoj pianon edhe shumë në pasionum pas pianos, dhe ku shkojnë në kontrola që nuk jam i sëmur, por vetëm kontrolat vjetore cilët duhet i bëjmë ne atje, pas taj flasim për muzikë, sepse e din që edhe unë vetë bëjmë muzikë. Edhe ai nga njëherë realisht e kanë kohën e kufizuar 8 minuta për një pacient. Por kur hin ai, se o shumë i pasionum pas muzikës edhe hin në tema thella me mu për muzikë, nga njëherë trokasin motra dhe thojnë, hej, tash pacienti tjetër është duke prit. E desha të pyes ty për shkak profesionit, tim desha të pyes se a luan do një instrument, apo ki qasje në instrumente muzikore si qëndron me muzikën për gjithësi? Realisht, është një pasion im i paralizuar, unë kur kam konkuruar në shkollë të muzikës nuk jam pranuar në atë kohë dhe kam marrë drejtimin e gjuhëve, por pasionin tim e realizojnë fëmijët, djali Miku edhe Dea i bim pianos, edhe janë edhe natyrisht Linda, bashkëshortja ime, ajo e bjen pianos dhe ata e kompenzojnë këtë pasion. Shumë mirë. Kam bet pik? Edhe njerë? Kam bet pik që se ke realizu këtë pasion? Jo, si jam imbushur mirë me mjekësi, janë suksese që realisht nuk më lënd të gjelozojnë në mjekësi, në muzikë, në anën tjetër jemi të knaqër me të arriturat e Nasirit që fantastik ishte sot këto në Gjermani, ose të kangtarve tjerë që tash po nas bardhin fëtyrën edhe klamurin ton e prezentojnë vëzdo kun. Biljeta? Kusht a isha lidhë dhe unë e pikërësht këto, si keni marrë dhe njetë me kërcimin, me ritmin? Edhe nësë është e mundu me nga demonstru si kur qoftë një gjë, me provu, pse jo. Për ta demonstruar kam përshtypje një dhe dhima jote. Po pa tjetër. Falënderit, në fakt, ne për ta demonstruar nuk kemi prirje. Kështu që është svit ku dështoj pa e bërë. Por sa i përket ritmit, ndoshta keni parë që shumë profesione duke punuar e përdorin muzikën si një mbajtës i ritmit ose i koncentrimit. Ne e përdorim atë mjak shpesh në mjekësi dhe shpresoj tash në salën e re që përpunojmë në QKU edhe t'i instalojmë altopalantët, se jam fascinuar me disa institucionet që e praktikojnë muzikën, klasikën. Unë e Pavarotin e kom pas si një jo idol, po më ka pëlqyer shumë edhe kur kam qenë në New York, kam kërkuar t'i marrë kompilacionin e ti dhe kur e gjeta, ka qenë për mu knasi, shoj edhe nëse mund të aplikojmë këto në salën e re të angiografive, ku do të punojmë trombektomit edhe më tutje tash si një risi e shëndetësisë kosovare, besoj që do të mundohem të zbatojmë aty edhe të kryojmë diçka më ndryshe. Atmosferë më relaksuse. Po edhe për pacientin relaks, se pacienti është i shqetësuar, duhet të ndihmojmë. E vërtetë. Dok, po e bëjë edhe një pytje. A më lejoni ta bëjë edhe një pytje? Pa tjetër. Së fundmi ke patur një intervenim që ka qenë shumë i vështirë. A mund nga përshkruash rastin dhe si përfundoj? Oh, ka pasur mjaftë, po nëse mendo si fush, atër kjo ka qenë ne kemi arritur, falemderoj Ministrinë e Shëndetësisë, falemderoj menaxhmentin e SHSKK-s, që vizionin tonë të cilin ne jemi angazhuar nga 2007, kur jam kthyer nga Sarajeva, ta zbatojmë këtu, në fakt, të bëjmë stroke qendrën. Kemi arritur të mobilizohemi në fund të 2018-s, fillim 2019-s, dhe të bëjmë investime në kushte shumë shtira, altruizmi i ekipit, që ne kemi arritur të realizojmë atë dhe pacientin i cili është paralizuar, ka pasur infarkt të freskët në tru, është mbyllena e gjakut, kemi arritur që të akthejmë në normalitet,
dhe mos të ketë dëmtime në tru, dhe më thënë është dritarja kohore kur ne mund të hymi të anëzjeri ma trëmb, e kemi bërë të këtë pacient, të 5 pacient, por ky zotëriu i parë që ka pasur këtë fatin, të ne të intervenojmë, ka pasur është një njëri i nivelit të lartë intelektual, ka punuar jashtë, udhëheq projekte ndërkombëtare, flet gjuhë dhe ka pasur të udhëtojë në Irak, fati i tij që nuk ka udhëtuar, pas 2 ditë i ka ndodhur dhe ne e kemi kthyer në normalitet. Ai sot ec, flet, i ka të gjitha dhe pas 90 dite, ne kur e kemi ftuar për ta bërë kontrollën, është quhet ranking score, pas që ai flet anglisht, kam thënë ti kontrollo veten pas pyetësorëve dhe është zero, ta unë jam zero. Zero është pas një pasoj, ndërsa 1, 2, 5, 6, deri në invaliditet dhe në vdekje. Kështu që kjo ka qenë një sukses, por në anën tjetër edhe një 20 vjeçar, që është paralizuar dhe ne kemi arritur ta kthejmë në normalitet, është një sukses i shëndetësisë kosovare, ekipit, por mbi të gjitha ka hapur horizonte, që edhe gjeneratat e reja të kyçën, të zhvillohet kjo degë dhe të ofrojmë popullatës se tash paramendoni në një mosh, sa tha virusi 43 vjeçar, 50 vjeçar ose aty rreth, të ndodhë diçka në kulmin e nevojave të popullatës, në kulmin e karierës, në kulmin e nevojave për familjen, të dështoj ai, atër krejt këto plane rëzohen, kështu që realisht ka qenë sfiduse, por me punë arrihet të gjitha, në fakt që është një sfid e tëra qëfar ne mundëm të bëjmë në fushën e mjekësis, është ose të angazhojmë i të bëjmë diçka, ose të presim që qojmë në shpresë të ndodhë diçka, në fakt që të navi anija në aeroport, që është e pamundur, realisht. Nëse keni edhe një pyetje dikush, apo e falenderojmë doktorin. Keni ndonjë pyetje që po doni? Falenderu gjithmonë e pyetjes unë jo. Atëherë faleminderit shumë doktor, to ishin pyetjet, më duket lehtë shpëtove.